Shkolla nëntvjeçare Neim Babameto në Durrës do të rikthehet sërish 1064 nxënësve të saj pas shkatërrimit nga tërmeti 26 nëntorit. Gjatë inspektimit në kantier, kryeministri Edi Rama tha se pas rinderimit, shkolla do të ofrojë kushtet optimale. Një program masiv rinderimi me standarde optimale e faktikisht janë shkolla që do të bëhen të reja, me laborator, me palestër, me bibliotekë, me gjithë shka që i duhet një hapsire të arsinë pa universitarë. Objektivi është që kjo shkollë këtu, dhe ishte shëmbulli më dramatik i dëmit që soli tërmeti 26 nëntorit, në 26 nëntorin që vjen të hapë dyert. Sa i përket ndërtimit të banesave kolektive, Rama pohoi se këtë javë mbyllet kontrata për shtëpitë individuale, ndërkohë që ka nisur puna për bllokun e parë të banesave kolektive në Durrës. Këtë javë që vjen mbyllet kontrata për fillimin e shtëpive individuale dhe jemi shumë afër fillimit të punëve për banesat kolektive. Në Durrës kemi disa banesa kolektive individuale, kemi edhe një blok masiv banimi me të gjitha shërbimet, me kopësht, me qerdhe, me shkollë, me qendër shëndetësore, me post. Ndërsa së shpejti, një kantier i rindërtimit do të hapet në Laç, ku është projektuar ndërtimi një lagje të re me standarde bashkohore.